Lëri kurime për premierën e sotme, të përmendim që këto ishin disa sekuenca nga i gjithë dokumentari që do të jetë 6 seri dhe do të shfaqen vitin e ardhshëm, apo jo? Do të shfaqen vitin e ardhshëm, do jenë një sekuencë me 6 dokumentar. Sot e kemi munduar të bëjmë një përmbledhje, le të themi nga gjithë të rrugtim që e kemi bërë dhe më dhon dëshirë njerëzve që ta shohin dhe ta ndjekin. Dhe ka qenë shumë e rëndësishme që vijmë dhe ta prezantojmë dhe ketë një pritje për dokumentarin që besoj ka më u prit në mënyrë shumë të mirë. Edhe njëkohësisht sigurisht përveç institucione. Pse me Arbërin? Pse për Arbëreshët? Pse zgjodhe pikërisht këtë temë? Si lindi ideja? Tema kryesore ka lindur duke pasur partnerin si Arbër Agalliu, që e njeh shumë mirë ato 30-vat ku ka lëvizur në këto 15 vitet e fundit. Ka qenë 2 arsyet kryesore. Arsyeja e parë kryesore ka qenë të ndezim dritë nga ajo pjesë tjetër e shqiptarisë e arbërisë që arbreshve që është ato në tjetër, sepse po aq kanë ata nevojë për ne kemi nevojë për ta. Kanë qenë të rëndësishëm në momente të rëndësishme të historisë tonë dhe nuk duhet të met me kaq në të kaluarën. Janë akoma real, janë akoma në jetë, kanë shumë mallëngjim, shumë dëshirë për të njohur. Edhe pika e parë t'ju jap mundësi dhe dëshirë njerëzve tonë këtu te na me shku me i zbulu, me i vizitu, edhe të nxisim sa më shumë marrëdhënie dhe shkëmbimet mes nesh. Arsyeja e dytë është që këta quhen arbresh dhe mendojmë na që arbresh janë vetëm këta para 550 vite. Arbresh janë alo edhe shqiptar para 30 vite, shqiptar para 20 vite o shqiptar që emigrojnë. Nëse ata marrin shembull nga ambreshtë e vjetër për trashëgimin, rujtjen e gjuhës, edhe promovimin e kulturës shqiptare, është një shembull për neve që duhet ta ndjekim dhe besoj që është një shembull shumë i mirë për neve dhe është e jona si shqiptari se nuk ka raste të tillë shumë si këta arbresht në Itali. Nga i gjithë udhëtimi jot aty, nga takimet me njerëzit, çfarë mësove ti diçka të re? Shumë gjëra, në shumë mënyra të disa emrave që ata i përdorin, ne i di, por nuk dim se çfarë do me thonë. Në mënyrën se si e kanë trashëguar, sa e rëndësishëm ka qenë edhe pjesa e besimit në trashëgimin e gjuhës, vështirësitë që kanë, dhe në momentin që mësova që aq më e rëndësishëm është dhe projekte të tilla për të nxitur këto marrëdhënie që po vinë ata nga momentet më të vështirë. Sepse pjesa e qytetave po mesin vetëm të vjetrit, të rit po largohen dhe gjuha po fillon edhe të zbehej. Por në mënyrën që çfarë atë dashurie kanë dhe çfarë përkatësie etnike dhe identitare e kanë me vendin tonë është e jashtëzakonshme, përveç që kam bërë shumë miq të ri, kam zbuluar shumë vende të mira dhe prandaj edhe njerëz që do i shkojnë, do lidhen e do bënë një miqësi të jashtëzakonshme që ata pa durim presin në atonën tjetër të Adriatikut. Më bëri përshtypje që nuk kemi dëgjuar fare italisht gjatë gjithë dokumentarit, vetëm shqip dhe albërisht. Po kjo ishte edhe qëllimi, njerëz do e shohin sot ishte pak shumë dinamike, ishte shumë sekuenca filme, por jemi munduar që ta mbajmë shqip-arbërisht. Sepse është nëpërmjet edhe vështirësive tone për tu marrë nga ajo shqipe arkaike që kanë pas, por është ajo që në momentin neve na ka mbrojtur identitetin, shkrimin, nuk e përmendur deradën e të tjerë. Por e kemi munduar që ta mbajmë sepse doja që njerëz të shohin se çfarë do përjetojnë kur do shkojnë atje. Dhe kjo e ka bërë edhe më interesante. Dhe së fundmi për të gjithë ata njerëzit që presin që të shfaqet ky dokumentar vitin e ardhshëm pas disa muajsh, çfarë presin të shohin në ekran?
Po mendoj në një mënyrë shumë spontane, të një rrugtimi shumë spontan, sepse e kemi bërë në mënyrë që or sikur dikush të ketë një pikë nisje, një kontakt, i cili ne mundohem të japim kontaktin e gjithë ato shoqatave atje që i presin njerëz ton, edhe të shkojnë të zbulojnë një pjesë të historisë të kombit ton që është larguar para disa shekush, po që na ka ndihmuar në momentin e rëndësishëm edhe që do më u rilidh me neve. Dhe e kemi bërë në mënyrë që nuk din ku shkon, dhe thjesht shkon nëse i shef gjuhën, nëse i shef mënyrën se si kanë mbijetuar, e shef ushqimin, e shef traditën, e shef pjesën se si kanë jetuar në një vend le të thënë atë kohë të huaj dhe janë bërë vlerë shtuar e atij vendit dhe e kemi bërë në mënyrë që çdo shqiptar i ta kupton, edhe ta kupton edhe nëpërmjet vështirësive të komunikimit të gjuhës. Dhe kjo besoj është bërë në mënyrë shumë të mirë në sekuenca dhe seriale kësi dokumentar shumë të shkurtë, janë nga 40 minuta dhe janë shumë të shpejtë dhe të lezetshëm për t'i ndjek. Lorik, shumë faleminderit dhe suksesa. Faleminderit. Merci.